19 janar 2023, mirëmëngjes, të ndërprerë. Jo, s'ka që mirëmëngjesi, e thashë mirëmëngjesi. Po unë kam kështu, sëmundje profesionale, e them datën fillimisht. Nuk e di pse. Sa ishte data sot në shkollë? 19 janar 2023. Pse dia 18? E sigurt që është 19? 19 është gjithë ditën. Ah, okay. Gjithë ditën. Mirë ke, më mirë se është ajo ta vërtetojmë mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe për Borën, e cila sot nuk është ashtu si mua. Jurem shërim të shpejtë. Mirëmëngjes edhe për Kelin që sot nuk është ashtu. Është një punë. Shiko, është një virozë të mërshme që nuk e keni idenë, po bën kërdin. Edhe prandaj do plakosem edhe neve sa duket. Un jam rrugës, jam shumë afër. Edhe unë ndiej. Edhe un do jem nga Marta. Nga java tjetër do jetë edhe. E po i bëjmë planet për qendsmur. Realisht për këtë shakave, me thënë të drejtën, dhe do jetë një nga temat që ne do flasim gjatë programit ditën e sotme, ka një viroz ose një mix virozrash që po bën kërdin në vendin tonë. Edhe nuk i dalojnë do të shkovid apo është viroz. Kjo është frika më e madhe, sepse ka simptoma shumë të njëjta, po do i diskutojmë edhe më vonë. Si jeni, si kaloi dita e djeshme? Ne kemi qenë kontakt gjithë ditën, derisa zgjidhëm hallet tona, mirë, mirë. Po, edhe ti? Af, mirë. Është koha mbase. Më shumë gjumë flihet në këtë periudhë, sidomos sot që frynte shumë erë. Bënte një lloj korrenti dritar ose i kisha lënë unë zgrifët, dy çka kisha bërë. Edhe nuk çohesha dot. Kemi të gjithë të njëjtin problem. Po, nuk kam marrë pas plastikun tim. Sot. E pash ishte në zyrë. E kam marrë në zyrë dhe plastikun tim. Kështu që na besoni, është një nga ato ditët që krevati thotë rrimë mua, unë të dua, ti mos u ço. Po gjithsesi nuk ka problem. Ne jemi këtu për gjithë ju që keni zgjedhur të zgjoheni dhe të qëndroni me ne deri në fund, deri në orën 10. Dhe tani është radha e radha e Memës. Apo jo. Me të model flokë që ke bërë sot, është shkon shumë të vdes, vdes kur e thotë ti këtë. Po tani do nisim me Memën. Tani do nisim me Memën, se pse të thoni pse vdesin gocat për punën e Memëve? Se zakonisht do të jenë shumë spontane. Do të vinë smooth. Shumë smooth. Po unë jam aktor teatri, unë kam pak të ndara gjërat, i dua të ndara. Në fakt do ndalemi tek Memja e parë. Dhe përgjithsisht ju femra që në vogëli e keni qika të delin e Drama Queenit. Unë kam që tani. Ua, si na e thua ti në këte. Unë kam që tani. E kjetë tani? E kam. Për dhe mos në gjithë një kur zdojmë, shikoj vetën, ua, si dukem kështu. Jam ndryshe. Më kjo ishte pak tolerueshme. Me do t'ishen 2000 euro nga qmimi madhe, Alban, për këto ofensë që bërë. Se e thëtë Big Brotherit, madi do t'a kemi edhe gjatë me nërë, me sa pashun, se e thëtë Big Brotherit, tashmë janë putur ku do Big Brotherit vip, po unë nuk do flasë. Se unë e kam thënë edhe njëherë tjetër, unë 50% të konkurentëve që janë aty, unë i kam miqë shokë. Po ty t'i kanë shokët, apo jo? Jo, kam prapë, më kanë gjelur prapë aty. Por kë voton t'i Alban? Se s'mundëm do të, më kupton, nuk dua voto për njërë. Ndaj lekët në mënyrë këshu, do më thonë, lekët e mesajji. Lekët e mija janë të mija, të kam se japat të tyra, ata fitoj miliona, atë unë duja plekat tyre, pse? Mirë, s'po të lutë njëri. Po jepi shokve të tu, pra. Shokve të mi, japë kafe. Jo, pse, të më japin kafe kur dalin nga bigu. Asë nuk diskutohet kjo. Po isha la fitofshim, pra. Që të të bëjnë e indoradës. Amin, amin. Kjo është një urim shumë i mirë. Tani, ndarëm e të këmimi e parë, Drama Queen, përgjithisht gocat e vogla, i me bibu, shumë. Që tani ka fitofshim. Gocat e vogla vetëm? Gocat e vogla, pasaj dhe të vajat, sigurisht. Po që të vogla nisë. Që të vogla nisin edhe bëjnë shumë drama. I edukon mami, mërë, prandaj. Bëjnë, sidomos me ne babalarat njerë, bëjnë drama. Një gjithë të vogël, të bëjnë një shekhtë të vogël, bëjnë si kur është bërë gjithë, si kur është bërë fundi i botë. Ka të ndikim një njerë? Arshme. E shikon, shkoj u shtria aty që mos të ndodha zirë, që mos t'i përtasin. E gjithë e vetën, nga të shumë. E gjithë shumë vetë. Jemi shumë delikate si natyrë, që nuk bëjmë drama në. Jo, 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 që ne manipulatore, pak. I qik. Si pa. Por e rëndësishme është që e marim gjithmonë atë që duan. Po, kjo është e vërtet. Edhe kartën e kreditit të burit ju e mërë në jashtu. Pa tjetër, të gjitha kartët. Kur të doni, si të donin. Dhe pastaj, kur ju keni shpenzuar e shpenzuar pa fund, dhe ju kërkohet logari nga burit, se ju e keni edhe këtë filozofin, lekët e mija janë të mija, të lekët e tua janë tonat. Pa tjetër. Dhe kur ju kërkohet logari, përgjigjeni kështu. Dhe ata s'folën kur. Po sigurisht. Prit, burri, shkretat. Ti për shumë, ja jep kodin e kartës, bashkëshortës?
ka kartën e vet. Po ka dhe kartën tënde. Po, pa tjetër, çdo grua ka kartën e burrit, e tham. Po, e ka. Mos e jep. Po deshe. I kërkon llogari kur shpenzon? Ti puna e pirurit, edhe e imjash. Po ku kanë shkuar këto lekë? Ja ta them pastaj. Ja ta. Po ti blej për të. Ja se do nxjerr pa gocën. Ja se kam një kështu. Dhe pastaj fillon se keni edhe këtë. E keni parasysh miqtë, ne kam me meshkë që duken antiku. Keni edhe këtë teorinë që pasi ti fillon dhe kërkon llogari, thua që shiko, okay, hajde të flasim. Po, dhe fillon. Bën të gjitha punët e shtëpisë, që ta zgjasë kohën, po. Dhe pastaj thotë, "Ja, unë u lodha." I bëra të gjitha, nuk e meritoi unë një dhuratë. Ti, që nuk ma bën, domethënë të fusin në sensin e fajit, që ti kur të ulesh e thua, "Shiko, s'ka gjë, i ke harxuar mirë ke bërë, ka asgjë." Për ty punoj dhe unë. Në fund të fundit, pasi ka bërë të gjitha dhe ka egzageruar maksimalisht, këtë pjesën edhe ti nuk e thua asgjë. Dhe ndodhet kështu në fakt. Mirë, kemi dy Big Brother që ndodhi. Pa. Se nuk i devijojmë dot pavarësisht që jemi të kemi BBVK dhe BBVA. Ai pari nuk tingëllon mirë me vëmendje. Ashtu e ka Obani. Urdhro? Ashtu e ka. Jo, ashtu e ka, por po ti tek BBVK ke miq atje apo jo? Po, kam edhe atje. Kë ke aman? Nuk e them. Stresin e ke që? Po, e kam garantë mia. Stresin e bëj kështu bashkë patriot. Kom shi e po, me stresin i bie ti jesh automatikisht. I bie ti jesh me stresin. Po. Kë kam miku aty? E lëm me stresin. Po ku di unë se njoh shumë ata aty. Stresi tani është bërë meme këto kohë fundit shumë. Shumë shpesh. Sepse stresi është djalë për te pjesës. Ore nuk e dinim që ishte aq i ndjeshëm. Na ka befasuar. Është djalë shumë i mirë. Realisht është. E di që është djalë i mirë, po aq të ndjeshëm stresin. Bad boy for life, se kisha imaginuar në iherë. Ja, unë kam Banin, për shembull, që edhe Bani është pak i ndjeshëm, është human. Po nuk qaj. Ja, për qaj, Bani është shpreh. Bani është shpreh që është i ndjeshëm. Po, është jam sensitiv. Është i kujdesshëm. Tani, shikoni, duhet kuptoni diçka. Individi ka dy qasje ndaj jetës, ose njerëzve të cilët e rrethojnë, që është, sidomos artistët, ose ata që punojnë media e ku di unë, kanë personazhin që krijojnë për të shpërfaqur tek audienca dhe njeriu real që jam, ai që është në shtëpi, që rri me tuta. Kështu që të dy ndonjëherë këta dy personazhe nuk puqen me njëri tjetrin, edhe pse ti mund të kesh krijuar këtë lloj karakteri. Dhe kam përshtypjen që stresi ka krijuar me të drejtë, me dëshirë, pa dëshirë çon si ka, këtë lloj gangsteri në për ditëshmërinë, por ama në jetën reale është një djalë shumë i mirë dhe shumë sensitiv. Dhe ka gangsterë që qajnë kështu. Një sekond, në mbrojtje të stresit të kësaj deklarate që ka bërë ai, ai ka thënë gangot nuk qajnë në internet. Nuk ka qajnë në internet, ka qajnë televizor. Ah, okay. Mirë. Është ndryshe. Edhe në çdo video internetit mund. A pastaj pse kanë përfunduar në internet është tjetër gjë. Ai e ka për ata të cilët dalin edhe të kanë këto live që bën edhe fillojnë. Shikoj, ja dhe ka thënë para se të futen Big Brother, se aty kemi vënë re që të gjithë shfazohen nga pak. Nuk e di çfarë ndodh. Nga pak? Nga shumë, por është shumë sensitiv, është djalë shumë i mirë, përveç kësaj. Edhe ne kemi shumë xhan. Big Brother, vazhdojmë me Big Brotherin. Prap. Po po me Big Brother. Si virus është bërë ky. Është bërë si tamam si virus, me që do flasim për viruset pastaj në program. Gratë kanë ngelur pa punë. Pa çfarë më pa punë. Pun. Jo pa bukë, pa punë. Edhe pa bukë, se shohin ata. Edhe pa bukë. Jo burrat kanë ngelur pa bukë. Në këtë rast, sepse gratë shohin Big Brotherin. Dhe duke qenë se shohin Big Brotherin, nuk bëjnë asnjë punë. Nuk merren me asgjë. Kjo është akuz shumë e rëndë. Nuk e di, zonja që është akuz shumë e rëndë se gratë dhe vajzat i bëjnë gjithë njëkohësisht. A thua? Po. Të ta garantoj. Nuk e di, por nga thirrja që ka bërë një zonjë, të cilën do ta ndjekim këto momente, unë kuptoj që zonjat që janë fanse të Big Brotherit i kalojnë të gjitha pas dore. Ndjekim me. Mori me flatra. Po fluturon mor në shtëpi. Eksakt. Edhe ne do t'i sugjeronim një pastruese vajzës, po momentalisht është pas hekurave. E vërtet është. Pastruset kohët e fundit me vajzën domethënë, kanë një punë shumë të rëndësishme sot, dhe të gjithë duan që të bëhen pastruese, po duhet të jenë selektiv tek shtëpia që shkojnë. Ti ke nevojë kështu për pastruese?
un cu pastroi. Un të bën pastrues, se për të pastruar. Jo, mund vin, po nuk. Mora me flatrat e gjitha. Exact, kurse është jeta gjë. Jo, je kujdesshëm nga mbështypjen. Gjitha të ardhurat i mban në bank, nuk i mban në shtëpi. Florind, këto çka ke. Këto që vë për ditë. Lingotat e arit, të gjitha i kemi. Ne mbajmë shtetin, ne mbajmë është pasuria e Shqipërisë aty, është tek të ardhurat. Aty te Bryli. Aty është zona e Brylit. Okej. Tani, me Luizin, prap me Luizin. O, vdeksha. Seriozisht e ke, ka qef e ke? Po e flet gjithkohës për të. Seriozisht, gjithkohës. E filloj në nëndë programit të zakonisht edhe nuk i di këto. Akoma, që e fiksuar, a? E fiksuar. Nu e fiksuar, por ja duron tipin. E simpatizoj, ka tip shumë të lezetshëm, shumë përshtatshëm për atë format. Është fenomen, nga gjitha pjestarët banorë që kanë marrë pjesë nga gjitha Big Brotherit, si Luizin nuk ka pa nana. Ashtu, o? S'ka par nëna. Nenja. S'ka par nëna, dhe. O bani mua më zë gjumi që një dhe gjysëm. Dhe marrë vesh nga rruina që përë ndodhur. Po s'ka rëndësi kur të zë gjumi, se mjafton të hapër shtiktokun. Shtë gjë e ke gjitha ndej, nuk shpëton dhe. E vërtet është. Tiko, këto janë sensacione se njerëzit me ndojnë në herë pasere me që jemi këtu, ta për pak shetë, ose pa për këtë sa bavët. Këto janë sensacione, faktikisht, e cilat ndodhin gjithë botën dhe këto eksperimentet sociale që janë bërë, që Big Brother në rastin konkret është një eksperiment social, sigurisht kanë patur një sukses në edicionet e para, përgjithsisht pasaj është dorë, po marrë shumbull në Grande Fratellos, në Itali. Edhe gjërat e tila, se thonë, ua, s'ka bërë në jërë që shkjo që ndodhë me Luisin e tjerë, jo, ka ndodhur, janë bërë edhe koncerte në 2015, më duket, ka qenë një, në Grande Fratellos, ka qenë një banor, të nuk jam bajmë në emrin, një banor pëfaj si njëjtë si Luisi, një lojtar, i cili kishte futur me një qëllim, dhe ishte gjithë shpia kundër këti personi. Dhe atje ka qenë e njëjta gjë, si që është këtu. Dhe janë bërë atje koncerte... Po nuk ka si ky Joni, more. Nuk ka. Shiko, nuk ka. Është këngëtar shumë i mirë. Ka që mund të thamë unë për të? Përveç se këngëtar, është lojtar shumë i mirë. Është këngëtar, ja zekonisht. Ato flokët Biondi shkojnë shumë. Atë vazhdoj. Jo, shiko... Dhe me Kjarën gjenë shumë bukur qift. Po, gëritje si dhe arregullohet. E, atës se di, atës. Gjithë se si, nuk ka gjithë, një operacion shumë të thjeshtë regulohet gjitha, po... Ja, së është që letë, po... Që bëjnë tani burat që gratë, për gratë që shohin Luisin, se edhe burat kanë filluar të jenë... Kanë filluar divorcë. E kanë filluar divorcë, janë bërë gjeloze, tjere tjere, që shkjo i kënë vëmondja nga ne, dhe ne kërë ne i kënë vëmondja, jemi si fëmi, duham vëmondja prapë. E prapë, që që e ndikim pak. Kudo, kudo, është fenomen i rrjetet sociale, së hapim do të më rrjetet sociale, se na del në Big Brother, e tjere. Mirë, këtë kanë qenë disa prej memeve për t'ju futur pak në atmosferën e gjërave që ndodhin në botën e internetit, kështu një sabë të soja mëngjesit çdo ditë. Tani, do ju themi të dashurve miqë të tanë që në ndjekin se çfarë kemi sot? Fillimisht do të kemi titull kryesor të gazetave nga Alban Musta. Ky është event. Është event, mos e humbisni. Vetëm pas pak. Pastaj do të kemi fleshin informativ si gjithmonë nga unë. Pastaj do të kemi në studio doktoresën Sonila Bratin, e cila është pediatre dhe nga Shtetet e Bashkuara do të kemi doktor Skënder Murtezani, i cili është epidemiolog dhe mjek internist. Do të flasim për virozat, pra virozat dhe viruset që janë duke qarkulluar momentalisht në Shqipëri, që duket sikur po janë goxha të rënda për t'u kaluar me periudhë të gjatë ditore, me temperaturë të lartë dhe me shenja shumë të ngjashme me COVID. Dhe ka hyrë një lloj frike tek qytetarët, tek ne vetë, në momentin që kemi këto simptoma, themi mos duhet shkoj të ndiqem për COVID, duhet ta trajtoj si një grip të thjesht në shtëpi, kur është momenti që duhet i drejtohemi mjekut, qoftë mjekut familjes, kështu që për gjitha këto pyetje do i diskutojmë me të dy mjekët. Në fakt, doktor Murtezani do ta kemi edhe për shkak të tripë pandemisë që është duke u përfolur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka shumë artikuj të cilët janë përhapur, lajmërime dyshohet për të patur një tripë pandemi, që do të thotë tripë pandemi që nga fjala tripë dhe kuptoni vetë që janë tre viruse të fuqishme të cilat po shpërndahen, edhe është një lloj tripë pandemie që nuk është parë më përpara. Megjithatë nuk është e vërtetuar akoma, ama ka sinjale dhe është duke u përfolur për këtë pjesë. Kështu që detajet do t'i flasim vetëm pas pak. Më pas? Pastaj, nga Franca do të lidhemi me një djalë shumë fantastik. Është vetëm 18 ose 19 vjeç tani në Mosgaboj, por ka një histori që ne shohim rëndomt në për rrugët e kryeqytetit dhe jo vetëm. Deri në moshën 12 vjeçare, Cristo Matteo Pecini ka qenë një djalë që lypte në rrugët e Elbasanit.
i përket komunitetit egjiptian, edhe të gjithë e diskriminonin, si që kemi parë rëndom, nuk e pranonin në shkollë, prindrit nuk i pranonin në punë, dhe kishin shumë mundësi ekonomike. Ka fjetur në rrugë për vite të tëra, ndërsa tashmë, ai ka zbuluar të vetja pasionin e tij për pikturën dhe ka një dorë super të talentuar. Tashmë bashkë me të vllan kanë arritur të shpëtojnë nga ajo lloj jete dhe jetojnë në Francë ku po ndjekin të dy pasionet e tyre, vllai i madh për pasionin për tatuazhet, ndërsa Kristi pasionin për pikturën. Shumë dhe bukur. Më ka thënë që ka një surprizë për ne sot. Oh, ja ta shohim. Po, ka pikturuar mbase. Dhe më në thonjza tragjike që un shoh, edhe do ta diskutojmë pastaj më vonë, është që Kristo Mateo e kishte, a? Një emër shumë të veçantë. Kristi, Kristi i është dashur të shkon në Francë, që të gjej veten e vet. Sot ajo është këtu, ndërkohë që edhe këtu mund të ishte shumë mirë, mund të bëhej. Dhe po të shohësh ndryshimin se si ishin dhe si janë sot dy vëllezrit, është mbetesh pa fjalë, realisht. Do ta ndjekim, do ta shohim. Pastaj kemi prap, sigurisht. Pastaj nga Gjermania do të kemi një supervajzë, Blonita Sediun, e cila është menaxhere në një furë buke, ku dikur ajo ka bërë praktikën tek ai furë për të administruar për marketingun, për shitjet e gjithçka tjetër, ndërsa sot atje ajo punon, është punësuar direkt pas së praktikës, edhe në pak vite, në më pak se 3 vite, ajo ka arritur që këtë vit të fitoj çmimin si shitja e vitit në Gjermani, për gjithë mënyrën se si ajo e menaxhon. Po do na tregoj edhe historinë e saj, emigrimin drejt Gjermanisë, shkollë limin, gjitha etapat e jetës së saj. Sa bukur. Në fakt, se si vendet perëndimore të nxisin që ti të punosh, të jesh me punë të ndershme, të arrish suksese. Ja, ne për shembull s'kemi ndonjë çmim futarja e vitit ose shitja e vitit, nuk e kemi, kështu që. Etiketohemi vetë, po ha. Bëjmë punën vetë, punojmë vetë, marrim çmime. Pastaj horoskopi bani. Aman, lajmet mira. Kush është? Dolëm nga bani e binjaka. Ajo faza e errët, ë. Mërkurit, nga dje, në pasorës 4, dojnëm. Binjakët mirë janë, so, bricjapët mirë, kryesisht shenjat kanë fat në dashuri, sot. Edhe dje... Së ne intereson kjo pjesa? Mirë janë, fa dje që do të rikthehet një historie vjetër në dashuri. Do rikthehet? Pritu në i mesaj. Po prit, se jepe fitin e dëndit. Këtë që në gjumë, jo, mi ishte deri në orën 4. Deri në 4. A shika, parë shikimet të fatë. Në fatë të një bricjapi tjetër, shu që. Bajrë nga bricjapët. Nga bricjepët. Pas taj, kemi... Do gatuar. Jo, pritë se sta dy shenjat sot. E pra, binjakët, bricjapët. Po tha, vetëm janë mirë, nuk tha ndojnë që specifike. Amina, ti shikoj gjitha shenjat sot, ku ta gjësh vetën, thua që janë të shenjë. Nëjse, unë e kam da mendjen, se ashedentin e kam zjedhë vetë. E ke zjedhë vetë? Po, po. Këke? Bricjapët. Edhe dje kishte fatë edhe sot, po. Shiko, ti nuk e kuptojnë që Fabi prandaj jetë të spicat, edhe nuk e thot detajet e tjera, që njerëzit ta shojnë në mëndje. Pa tjetër. Dihet kjo. Të më vërtulen pastaj që s'më doli asgjë që the, po më thon mërzitni ja, miq. Ndërkohë vetë kësaj, kemi recetën, apo jo? Do është receta ime preferuar, sot mos të ditë dimrin. Po. Trahana me arra dhe djath. Po. Dhe shpresojmë që Florenca mos ti hedh sipër atë. Atë gjë në çmershme që tha javën e kaluar. Sipër të djathit. Sa ti mund aty ajë, kjo është pak për sigurt. Kur unë mos jem aty, ka shumë njerëz që e preferojnë. Absolutisht që po, dhe unë nuk duhet paraqitoj askënd, por unë nuk e preferoj dhe nuk e dua. Mendoj më një çik gjalp të shkonte. Po unë tani dua të shoh se si e bën, sepse mua nuk më del kurrë mirë, më del si me kokra, nuk më tretet mirë trahanaja. E po nuk e trazon. Nuk e bëj dot si mami dhe si gjysha ime. Ose i hedhuin shumë të të ftohtë. Ashtu ë. Ka sa sekrete, nuk duket kaq e thjeshtë. Se ne nuk e përdorim. Ne nga antemia nuk e kemi përdorur kurrë. Tranan? Jo, do unë nuk e konsumoj tranan. Bëhet në shumë lloje. Mos më paraqikoni, sot ne jemi rrit me tranan. Nuk na vin miqi që rasim me tranan. Jo, ne kemi receta të tjera në këtë rast, po tranan jo, nuk para e përdorim tranan. Unë kam jur tranan se çfarë hanit ju mëngjeseve, me çfarë zënë? Po varet, domethënë tani kemi një kështu një përshesh ne që e quajmë krelan. Që është, po pak me, është si motra ose vllai i trahanas, po nuk është ashtu. Piqet në furra, jo, apo jo? Jo, jo, në kështu në tiganiset, praktikë. Dhe bëhet me ujtë, pak djath, pak me lëngë, pak me kos, pak me gjallë, për me buk të... E bëjmë dhe në. Është si krelane përdorim, ne të pak në fëmirin time këtë përdorim. Unë të që thua ti, shqip, e di përshesh me valjë. Po, po, kështu e shojnë. Mund të quhet edhe kështu, po. Po ne i themi krelan nga e mija. Po nuk është trana. Emër më moderni juaj. Po tani më pëlqen zgjedhja.
është, kjo është e bukur e vendit tonë, se ka shumë kultura të ndryshme, dhe kjo është vërtet fantastike. Kultura të ndryshme, të cilat jo vetëm në pjesën e kulturës, së përgjithshme, po edhe në kulinari. Trahanan, unë kam njohur kur kam njohur ti me shoqe, se duke qenë se është nga jugu i me shoqe, ato e bën më shumë lloje. Kam parë edhe kam shijuar edhe trahanan me domate. Pra ku bëhet brumi, bëhet me domate. Nuk e di se si. Është lëng domate, por është shumë i shijshëm. Ndërkohë që Florenca më ka thënë që ajo me spec është më prestigjozja. Më wow. Më wow. Megjithatë, me Florencën bësh pak e veçantë, sepse do ta bëjmë me arra. Pra mos mendoni që do bëjmë thjesht trahana si çfarë puni në shtëpi. Të lutem fshi ato copat e dhjamit po i kam. Jo. Trahana me katë lloj djathrash bën. Jo, nuk bën. Trahana kapriçoze. Nuk u zoka. Nga Belgjika do të kemi aktorin Stilian Kelly. Okay. Që po korë sukses të jarëzakonshme, tje? Se po korë sukses të jarëzakonshme? Profesor është i talentuar, ka dhe një ngjashmëri, nuk e di, të frikshme, mund tjetë ja. Sozia më perfekte e aktorit Jason Statham. Sa i ngjan ka dhe pra, një ngjan shumë. Pra. Kam patur dhe një aktor tjetër unë në studio, që i ngjan Jason Por, Statham. Por, Stiliani dhe duke, do më thënë duke si kur është bënjaku, fix, fix, fix. Po, jo, a di pse e them këto sepse pas daljeve që pati, tani të më ndjej për emrin, helvete kështu është kur ke shumë të ftuar për ditë. Por pas këtyre daljeve që pati në media, pati shumë oferta për sa i përket pjesës së filmave, dhe është tek filmi i fundit me Olsi Bilykun dhe Lik Xhiliaj. Për Lik Spërkok, kështu që shpresoj që t'i japim një dorë sigurisht për të futur. Po pavarësisht se vetë ti ka marr pjesë në shumë filma. Jo, shqiptarën them, sa ti pati. Shqiptare. Pse jo? Jo. Ti bëjmë bashkë për shembull. E marrim edhe Jason Statham në vërtet dhe i bëjmë treshe. Si mund të dalë një film kështu për shembull? Bëj një skenar, një film shumë me klonime duhet të ishte. Nuk po pëlqen si ide. Okej. Ora është 7:24. Erdhi momenti të nderuar teleshikues. Do ndjekim nga këtu bani, pat shpat. Shkojmë tek pasyra e shtypit këtë moment.